Ka pas situata që ne kemi qarë si personel, si ekip, sepse kanë qenë mosha të reja. Ka qenë rasti një infermieres, ish studentja ime dikur, e cila ishte diagnostikuar me një tumor shumë të rrallë, dhe që i kishte dhënë pastaj metastaza, dhe kur erdhi në klinikë se duhet të bënte disa ekzaminime shtesë, të them të drejtën, nuk ka ngel asnjëri nga ne pa u lotuar, sepse ajo të dhimbsësh në ekstrem, në vuajtjen që ndjente, në dhimbjet që ndjente dhe në moshën shumë të re që ishte. Do pajtohesh, do vazhdosh me pacientin e radhës, është e pashmangshme, nuk mund t'i mbartësh energjinë nga njëri pacient në tjetri, sepse gjithsecili ka nevojë që ti t'jesh pa emocione në atë moment kur e viziton, ka nevojë të jesh totalisht i përqendruar, ne jemi njerëz si gjithë njerëzit e tjerë, domethënë, nëse ne përjetojmë gjithë këtë bum emocional, këtë pjesën e përlotjes, të ndjerit të dhimbjes që ka tjetri, edhe ne nuk e kemi të thjeshtë të përqendrohemi te rasti pas tij. Është goxha e vështirë sepse duhet ta ndrydhësh shumë veten edhe duhet patjetër të bëhesh i ftohtë që ti të vazhdosh me rastin e radhës dhe t'i japësh atij gjithë kohën përqendrimin dhe vëmendjen e nevojshme, sepse në fundit ai nuk ka pse të ketë pasoja nga rasti i parshëm.